Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahu të gjithë mëshirshmit mëshirplot. Të nderuar dëgjues të radionionit, ju përshëndesim këtu nga Prizreni me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mëshira dhe rahmeti Allahut qoftë gjithmonë mbi ju, ngado që jeni dhe ngado që po na dëgjoni. Me ne kemi nderin që sot enkas për ju dëgjues të Radio Unionit, ta e kemi pranë nesh profesorin e nderuar, njëkohësisht kryetar i Kuvendit të Bashkisë Islame të Kosovës, Magjistër AJNI Efendi Sinanin, i cili është edhe imam në xhamin e Lëvishës këtu në Prizren, me të cilin do të bashkëbisedojmë me temën jeta e pejgamberit alayhi salam. Profesor, në fillim lejoni t'ju falenderoj për kohën që keni ndarë enkas për dëgjuesit e Radio Unionit. Ju falenderoj, Allahu ju nderoft. Zoti ju shpërblet me të mirat e dunjos dhe të ahiretit. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Të gjitha falënderimet i takojnë Allahut, krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi, salati, selami Allahut qofshin për të dashurin ton Hazreti Muhammedin alayhi salatu wassalam, të cilin Allahu gjithfuqishëm i ka dërguar rahmet dhe mëshirë për të gjitha botrat dhe për të gjitha krijesat. Paqja dhe mëshira Allahu qoftë edhe për familjen e pastër të Resulullahit, për të gjithë shokët, për të gjithë sahabët e pejgamberit dhe për të gjithë ata besimtarë dhe besimtare që pasojnë dhe ndjekin rrugën e fesë islame. Paqja dhe mëshira Allahu qoftë edhe për ata njerëz që u bën sebeb që sollën Islamin në këto troje tona. Dhe gjithashtu Allah i mëshiroft edhe të parët tanë, të cilët u treguan të urtë, të mençur, të guximshëm, të cilët u treguan larpamës dhe pasi kuptuan dhe pan mirësitë dhe bukuritë e Islamit, pasi kuptuan se feja sa është fe e vërtet e Allahut, pra me vullnetin e tyre të lirë, thjesht nga bindja e tyre e thellë, e pranuan fenë islame dhe fal një veprimi të tillë të urtë, të mençur të këtyre të parëve tanë, ne sot të kemi këtë fat që të jemi pjesë e pandashme e ummetit më të zgjedhur e ummetit të Muhammedit alayhi salatu wassalam. Sigurisht që është nder, është kënaqësi, është edhe padyshim është edhe përgjegjësi e madhe të i drejtohesh besimtarëve përmes mjeteve të ndryshme, edhe përmes radios thuaj, dhe të flasësh për jetën e pejgamberit më të ndershëm, për jetën e krijesës më të përsosur të Allahut të gjithfuqishëm, për jetën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Prandaj unë ndihem i privilegjuar që më jepet rasti që të jap një qoftë edhe një kontribut modest në këtë trajtim. Profesor, do të flasim me vija të trasha, pasi që me emrin e Zotit inshallah do të vazhdojmë një cikël emisionesh së bashku me ju, ku do të flasim për jetën, biografinë e Resulullahit. Do të vazhdojmë me disa prej pyetjeve, por kuptohet në vija të trasha kësaj radhe. Pyetja e parë do të ishte: cila ishte fëmijëria e Muhammedit alayhi salam? Kur flasim për pejgamberin alayhi salam, për fëmijërinë e Muhammedit alayhi salam, asnjëherë në asnjë moment nuk guxojmë të harrojmë se kjo ishte një fëmijëri e një njeriu i cili ishte krijuar dhe të cilin Allahu gjithfuqishëm e kishte sjellur në këtë ekzistencë në mënyrë që pasi të kalonte fëmijërinë e tij, ai pasi të arrinte moshën e pjekurisë, të bëhej shembulltyra dhe shembulli më i përsosur për mbar gjininë njerëzore. Prandaj kur flasim për fëmijërinë e pejgamberit sa në vija të trasha, pra duhet kemi parasysh gjithmonë se pejgamberi sa edhe si fëmijë gjithmonë ka qenë në mbikëqyrjen, në vigjilencën e Allahut të Madhërisëm. Kështu që edhe jeta e pejgamberit sa para moshës 40 vjeçare, po edhe në moshën kur ka qenë i vogël, në vogëlinë e tij, pejgamberi pra duhet të lexohet, të studiohet, të mësohet, për vetë faktin se jeta e Muhamedit sa qoftë para moshës 40 vjeçare, po edhe pas moshës 40 vjeçare deri në moshën 63 vjeç sa ka jetuar pejgamberi i Allahut, gjithë kjo është pra një histori e papërsëritshme në historinë gjithë mbarshme njerëzore, dhe është një shembulltyr
sepse pejgamberi sa nuk merret si shembull, dhe shembulltyr për ne vetëm pas moshës 40 vjeçare, po sigurisht që nga çasti i ardhur në këtë botë dhe pra që nga momenti kur ka ardhur në këtë ekzistencë Muhamedi sa dhe deri në momentin kur ka dhënë jetën e tij, pra ne duhet të dimë, sepse kemi të shënuar gjitha të dhënat i kemi për mënyrë të detajuar për pejgamberin ton, prandaj pikërisht për këtë arsye ne duhet të lexojmë, të mësojmë dhe të dimë nga se thash sikur që thash edhe më parë, sikur që e theksova, pra gjitha këto momente janë shumë të rëndësishme për neve si shoqëri, si besimtar, si musliman, sepse që nga ai moment gjithmonë pejgamberi i Allahut ka qenë në përkujdesin e Allahut të Madhërisëm. Duhet të përmendim këtë fillimisht një fakt që është shumë rëndësishëm, që disa historianë, disa biografë të jetë përshkrimit të pejgamberit kanë përmendur, dhe është në moment i vitin cilin ka lindur Muhammedi a.s. është viti i elefantëve që ndëshqohet, atëherë kur një mbret kishte dashur dërgoi një ushtri të tij, dërgoi në Mekë dhe deshi ta shkatërrojë Kaben. Kabeja që është xhamia më e shenjtë, xhamia të gjitha xhamive, Kabeja është epicendra, është zemra e gjithë botës muslimane, është vendi më i shenjtë dhe pika më rëndësishme në këtë glob është Kabeja. Është Mekka me Kaben e saj të bekuar. Dhe ky mbret kishte dërguar një ushtri të madhe dhe donte ta shkatronte Kaben. Allahu i madhërueshëm sikur se që e dim dhe ndoshta në ndonjë prej misionet tona ne do të ndalemi të flasim edhe më detajisht rreth kësaj ngjarje. Allah dërgoi një ushtri me shpens dhe e shkatroi këtë ushtri. Dhe pikërisht në këtë vit në cilin u shkatrua kjo ushtri idhujtare, e cila ishte nisur me synimin për shkatruar Kaben, pikërisht në këtë vit lindi Muhamedi a.s. Kjo ngjarje dhe lindja e pejgamberit në këtë vit nuk ka qenë rastësishme. Sigurisht se lindja e tij ka edhe simbolikën, ka edhe kuptimin e vet dhe çon mesazhin, na përçon mesazhin dhe na bën me dije se pejgamberi lindi në atë vit kur shkatrua ushtria idhujtare, që do thotë se Allah i madhërueshëm në një anë e shkatroi këtë ushtri idhujtare që kishte ardhur për ta shkatruar dhe për ta rrafshuar xhamin më të shenjtë, xhamin Kaben, xhamin e gjitha xhamive mbi rrugën toksor, dhe të njëjtën kohë në këtë vit Allah i madhërueshëm e dërgoi bëri që të lind pejgamberi a.s. Pra ishte ardhur momenti, ishte viti, ishte çasti që do thotë të marr fund, të pushoj, apo ndoshta të zbrapsen forcat e arrogancës, forcat e idhujtarisë, forcat e mosbesimit. Dhe tashmë pa afrohej koha të lindte një diell tjetër, një diell i besimit, dielli i dijes, i shkencës. Kishte ardhur pra viti në momentin kur do të lindte krijesa me përsosur Allah, sikur që thash në fillim të misionit, dhe kishte ardhur koha që të vinte ky njeri i cili të sjellte krejt një situatë këtë tjetër dhe me lindjen e Muhammed a.s. Historia njerëzore dhe edhe gjithë mbar njerëzimi asnjëherë më nuk do të jenë ashtu si kanë qenë më herët. Është edhe një moment tjetër që ja vlen ta theksojmë, të përmendim këtë rast, dhe është momenti kur u lajmërua lindja e Muhammedit a.s. Ebu Lehebi ka qenë një prej armiqve më të mëdhenj të fesë islame dhe ka vdekur si i tillë, fatkeqësisht ka vdekur si i tillë. Mirë po, në momentin kur e mori lajmin, kur informua për lindjen e Muhamedit nga shërbëtorja e tij, nga gëzimi i madh, ai e liroi këtë shërbëtore. Pra ky është edhe një tregues tjetër, se kishte po afrohej dita kur robërisë do t'i thuhej pra do të ndalohej robëria, dhe po afrohej momenti kur do të kthehej diniteti njerëzor, po afrohej momenti kur do të lindte Muhamedi dhe pak më vonë pastaj Allahu gjithfuqishëm do ta dërgonte, do të fillonte përmes kurje me lekut, përmes Xhibril alayhis salam të zbres edhe librin e tij të fundit Kur'anin famlar, në mënyrë që sikur që thash lind një diell i ri të fillojë një epokë re për mbargjin njerëzore, dhe pra edhe idhujtaria të sprapset, të lindë, të filloj epoka e besimit, epoka e imanit, epoka e besimit në Allah një fuqishëm, epoka e monoteizmit, ati besimit të pasër çfarë e predikon vetëm Islami, dhe sigurisht pra po afroj edhe koha mënyrë që njeriu dhe njerëzimin përgjithësi ta kthej dinjitetin e tij, sepse sikurse që e dim pra shoqëria njerëzore në atë kohë jetonte në njerëzir, edhe njerëzit shtypeshin dhe sllafëroheshin
në mënyrat më të vrashta. Prandaj këto dy momente ndoshta ja vlen ti kemi parasysh gjithmonë kur flasim për çastin e lindjes së Muhamedit alayhis salam. Kurse sa i përket femërisë e pejgamberit, sikur që thash më parë, pejgamberi edhe në femërinë e tij e deri në momentin kur ka pranuar shpalljen, po edhe pas pranimit të shpalljes, gjithmonë ka qenë në mbikëqyrjen e Allahut. Ne kemi një thënie të njohur të pejgamberit, ashtu ku thotë pejgamberi Allah tregon se si është edukuar, sepse shikoni, pejgamberi ka lindur dhe kur ka ardhur në këtë botë nuk e ka gjetur të gjallë babajnë e tij. Që të thot pra se pas disa muaj, pasi kishte mbetur me barë ema e tij, Hazreti Eminia, pejgamberi alayhis i vdiq i ati Abdullahu. Dhe erdhi në këtë botë, erdhi pa prind, erdhi pa baba me sakt. Dhe u rrit jetim. Po pse ndodhi kjo? Kjo ndodhi sepse Allahu Gjithfuqishëm ka dashur që të na jap një shembull. Ka dashur që të na mësojë neve se në momentin kur të gjitha në momentin kur shkputën ato ndihmat në vijnë horizontale, gjithmonë do të jetë aktuale. Nëse përdorim atë fjalorin në gjuhën e sot online në 24 orë do të jetë gjithmonë pra ndihma në vijnë vertikale. Pejgamberi i vdiq i ati, i vdiq babai para se të vinte në këtë jetë, para se të lindte nga barku i nënës së tij. Mirë, po asnjë çast nuk mungoi për kujdesja Allahut të Gjithfuqishëm. Me vonë do të shohim se pejgamberi alayhis do të vdes edhe ëma, nëna e tij, por megjithatë pra Allahu gjithmonë do të përkujdeset, prandaj edhe edukimi i tij ka qenë pra një edukim i tillë sepse sikur Allahu ka dashur na bëjë me dije se unë këtij pejgamberi, kësaj krijesë time më të dashur do t'ia marr prindet e tij, të cilët janë faktor kryesor, të cilët edukojnë foshnjën, fëmijën e vet. Por edhe pse i vdiq edhe jati, edhe ëma, nëna i vdiq në moshën 6 vjeçare pejgamberit alayhis, megjithatë pra Allahu e edukoi me edukimin hyjnor. Prandaj pejgamberi thot edebeni rabbi fa ahsana ta'dibi. Allahu Zoti më ka edukuar dhe më ka edukuar me edukimin më të mirë. Kjo është edhe një argument prej shumë argumenteve, prej argumente të shumta që ekzistojnë dhe që tregojnë se vërtet ky njeri, kjo foshnjë dhe ky njeri më vonë pra vërtet do të jetë i dërguar i Zotit dhe gjithmonë do të ta ketë mbështetjen dhe përkrajen e Allahut të Gjithfuqishëm. Profesor, të flasësh për jetën, femërinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pa dyshim se do të na nevojitet një kohë shumë e gjatë. Të kthehemi pasi që është rritur pejgamberi alayhis salam, çfarë mund të na thoni për disa tipare të karakterit të tij? Cilit ishin ato qëllimet e pejgamberit alayhis salam kur e shihte shoqërinë e tij në devime të ndryshme? Çfarë karakteri ka pasur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Çfarë ka qenë i njohur në mesin e popullit ku ka jetuar? Nga historia që lexojmë neve dhe histori që është me burime të sakta, histori vërtet, dhe kur flasim për historinë e pejgamberëve duhet të kthejmë edhe një fakt tjetër. Muhamedi është i vetmi për gjithë pejgamberëve për të cilin dim në çdo gjë, sikur që thash edhe në emision në fillim të këtij misioni, dim çdo gjë në mënyrë të detajuar që nga lindja deri te vdekja e tij. Është i vetmi Muhamedi për pejgamberët e tjerë ne dim po aq se na ka treguar Allahu Gjithfuqishëm Kur'anin famulart. Edhe në Kur'an famulart e dim se Allahu na ka treguar vija të përgjithshme për pejgamberët e mëparshëm. Kurse sa i përket Muhamedit ne dim çdo gjë. Unë do të ndalem në një moment para periudhës së shpalljes, sepse në moshën 40 vjeçare pejgamberi e pranoi shpalljen e filloi të prati të zbres Kur'anin famullar. Gjatë kësaj kohe Muhamedi ka jetuar si një djalosh, si një djalë, si një i ri, ka qenë i respektuar në Mekën e bekuar. E din fort mirë se është quajtur el emin, është quajtur besnik, i besueshëm, i ndershëm. Prandaj njerëzit sa herë që kanë patur nevojë për t'ia besuar gjërat e tyre me vlerë, gjithmonë janë adresuar dhe gjithmonë janë drejtuar Muhamedit alayhis salam. Ka qenë pra një njeri i cili është njohur dhe është shquar në mes e gjithë banorët të Mekës si një njeri i veçantë dhe një njeri i besueshëm. E kemi nëse i referohemi rastit të rindërtimit të Qabes, dikun ka mosha 35 vjeçar kur qenë pejgamberi sa din fort mirë se banorët e Mekës kishin marrë iniciativën për ta rindërtuar Qaben, sepse Qabeja ishte dëmtuar në sa pjesë. Dhe kur erdhi finalizimi i rindërtimit të Qabes,
fiset e ndryshme kurejshite, fiset e ndryshme idhujtare, nuk mund të mirëshin vesh me zvete, sepse secili për këtyre fiseve kishte pretendimet e veta dhe donte që ta kishte atë nder që ta vendoste gurin e zi në atë cep të Qabes, aty ku ka vendin. Ishte bërë pra, kishte mosmarrëveshje të mëdha. Këto fise ishin në gjendje bandje të bënin, do të bënin luftra, sepse nuk lejonin që dikush tjetër ta kishte këtë nder të mos ta kishte ata vetë. Prandaj ishte njerëz e urtë, kishin menduar që të merrnin një vendim, ishte vendosur që ai person i cili do të hynte ditën e nesme brenda Qabes, ai person që do ta jepte mendimin e tij, atë gjithë ata do të dakordoshin, do të pajtoshin, do të pranonin mendimin e tij. Dhe qelloi që të ditën e nesme ishte vetë Muhamedi i cili kishte hyrë i pari në Qabe. Edhe pse ai nuk ishte informuar për këtë, se çfarë kishte ndodhur, dhe se çfarë për çfarë kishte biseduar paria Mekës. Dhe kur e parë se Muhamedi ishte personi që kishte hyrë në brendinë e Qabes, të gjithë ishin të gëzuar sepse dinin që ky njeri vërtet ishte ky djalor, ky burr të thoja, sepse kemi moshën 35 vjeçare, ky njeri pra ishte me vlera dhe cilësi të veçanta, prandaj kur e parë se Muhamedi ishte pra të gjithë u ndjenën të gëzuar. I treguar Muhamedi se për çfarë bërej fjalë dhe pejgamberi që në këto qaste do thotë shpreh ato shenjat e zgjuarësisë së tij. Dhe kur flasim për zgjuarësinë e Muhamedit, duhet të kemi parasysh gjithmonë edhe për foshnjërinë e tij, po edhe për rininë e tij gjithmonë duhet për asnjë çast mos harrojmë se ky njeri pra ka qenë i dërguar i Zotit, pavarësisht se shpalljen e ka pranuar mas moshës 40 vjeçar, mirë po ky njeri që nga momenti i tij i parë, sikur që thash, ka qenë gjithmonë në nënvëzhgimin dhe në përcjelljen e Allahut të gjithfuqishëm. Prandaj pejgamberi e shpreh mendimin e tij, duke thënë se ju të gjithë këto gjitha fiset që jeni, do ta sjellni në batanie, në formë çebe ishte ajo, thotë, edhe pejgamberi thotë secili prej jush, secili prej fisit do ta përcjellë nga një përfaqësues veten dhe secili prej jush secili përfaqësues për secili fis ta kap nga një qosh apo nga një cep këtë batanie dhe të gjithë së bashku pra do ta vendosin këtë pejgamberi e mori këtë gur të bekuar me durr të tij të bekuara e vendosin në batanie në çebe e morën gjithë të përfaqësues të këtyre fiseve dhe pas e afruan të afër Qabes edhe aty përsëri pejgamberi me durr të tij të bekuara e mori dhe vendosi aty. Çfarë mësojmë prej kësaj? Nuk po flas vetëm në aspektin historik, por edhe në aspektin tjetër. Kjo është një tregues që tregon se Muhamedi ka qenë jo të një njeri i respektuar, shumë i respektuar, një njeri i veçantë. Madje vetë besnikëria e tij, vetë pastërtia e tij, vetë sjelljet e tij të mrekullueshme, të pakrahasueshme me asnjë njeri tjetër kishin bërë që pastaj vetë Hazreti Hatixha të shprehte dëshirën për të martuar me Muhamedit sepse e kishte provuar, i kishte dhënë rastin që të tregtonte me pasurinë e saj dhe kishte parë se vërtet ky njeri është shumë i respektuar, shumë i ndershëm dhe kështu pra pavarësisht se në atë kohë nuk kishte zakon, nuk kishte traditë që femra të shpreh mashkullit, megjithatë duke parë se kishte bën me një këtë veçantë do thotë, prandaj edhe vetë Hazreti Hatixha kishte dhënë propozime që të martohej me Muhamedit. Kjo është më rëndësishme, kjo është. Dhe çfarë përfitojmë nga kjo? Nga kjo përfitojmë të thotë se rinia jonë duhet të marrë si shembull, duhet të lexoj sa më shumë, duhet të mësoj nga jeta e Muhammedit alayhis salam, sepse është një imperativ, është një nevojë për secilin prej nesh. Secili prej nesh e duam një urnek, e duam një shembulltyr, e duam si individ, e duam ndoshta si familje, e duam si shoqëri, po duam edhe si shoqëri edhe si ummet, po pse jo edhe si gjinin njerëzore. Njerëzimi ka nevojë për një shembulltyr dhe shembulltyra e pakrahasueshme, shembulltyra e cila është e patejkalueshme, njeriu i cili nuk mund të tejkalohet, njeriu i cili në gjitha aspektet jetësore, në çdo aspekt që ne mund ta marrim si shembull, është i vetmi Muhamedi alayhis salam. Prandaj edhe kemi atë cikël, ato kemi pra mund ta marrim Muhamedit kur ka qenë si shembull ta marrim në foshnjë, në foshërinë e tij, mund ta marrim si shembull në rininë e tij, mund ta marrim pastaj edhe në faza të tjera në cilat ka kaluar pejgamberi i Zotit. Nëse flasim për edhe këto, ndoshta do të mjaftosha me këtë. Nëse flasim për pejgamberin kur ka qenë i vogël, atë sigurisht lindja e tij
Si jetim, të thotë se është një lloj, të thotë është një lloj prehje, është një lloj, si më thon, për gjithë ata fëmijë, për gjithë ata familje të cilat kanë fëmijët e tyre, gjithë ata fëmijë që vinin këtë botë dhe nuk kanë prindë e tyre ose rrinë pa prind, domthonjë gjithmonë këto është një prehje, është një farë lloj lehtësimi për ta, sepse vetë Muhamedi s'ka qenë ai i cili ka ardhur në këtë ekzistencë, është rritur më vonë pa prind, por megjithatë e shohim se është vazhdimisht ka qenë në përcjelljen dhe mëshirën e Allahut të gjithëfuqishëm. Edhe rinia e tij, pra sikur që tham aty, kjo fazë është shumë e rëndësishme për neve, për gjithë neve, për gjithë rinin tonë, sepse pavarësisht nga gjitha të kushte që jo gjithmonë kanë qenë të mira në aspektin material, por pejgamberi sa gjithmonë ka qenë një njeri i përsosur me moralin dhe me sjelljet e tij. Pa dyshim, profesor, ashtu si tha se pejgamberi alayhis salam është figura më e ndritshme dhe mund të merret shembull për çdo gjë. Kemi neve pejgamber të ndryshëm që na shpjegon Kur'ani dhe Allahu. Për shembull, Jusufin alayhis salam mund ta marrim për një djalë shumë të formuar, një djalë shumë të sinqert që ka ruajtur nderin dhe moralin e tij, por pejgamberi alayhis salam është shumë përfshirës. Dihet se edhe ashtu e përmendet që Allahu ka qenë mësuesi drejt për drejt i pejgamberit alayhis salam, u rrit në një jetë shumë probleme që kishte dhe erdhi momenti i shpalljes, momenti kur Allahu xhaleshanu po e urdhëron pejgamberin islam, po e obligon me një barë të rëndë që do të jetë mëshirë dhe rahmet për mbar njerëzimin. Çfarë mund të na thoni për fillimin e shpalljes në ato çaste kur ju paraqit engjulli meleku Xhibrili pejgamberit alayhis salam? Në fakt, për të folur për fillimin e shpalljes, ndoshta do t'ja hedhim një shikim botës së atërshme. Njerëzimi jetonte në një errësirë, njerëzimi jetonte në padije, njerëzimi jetonte në humbje, në dalalet, sepse mësimet e mëparshme të cilat Allah gjithfuqishëm ja kishte përcjellur njerëzve, popull të ndryshëm përmes pejgamberëve të mëparshëm, gjithë ato mësime ishin shtremruar. Mësimet e Hazreti Isait ishin zhdukur, nuk kishin ato në originalitetin e tyre. Mësimet e Hazreti Musait e kishin pësuar po të njëjtin fat. Prandaj njerëzimi pra jetonte në një situatë të tillë shumë të vështirë. Ishin dy fuqitë të kohës, ishte fuqia e Persisë dhe Bizantit, dhe këto fuqi të mëdha luftonin në mes tyre, secila kishte pretendimet e saj hegemoniste. Gadishull arab dhe populli arab gjende mes këtyre dy fuqive. Edhe gjendja e arabëve në atë kohë nuk ishte më mirë. Nga jo që kemi lezuar edhe fort mirë se ishte denigruar, sidomos ishte sjellë në pikpyetje diniteti dhe ishte denigruar sidomos gjinia femërore. Din fort mirë se ka pasur në kohën e ignorancës, shoqërisë ignorante, në kohën e xahiljetit, asaj periudhe para Islamit, para fillimit të shpalljes së Kuranit, jo vetëm në botë, por edhe tek shoqëria arabe, në Mekë dhe më gjerë, varrosej femra e sa po lindër, kishte edhe shumë forma të tjera të dhunës, të padrejësisë, edhe shumë gjëra tjera që kishin ndodhur, jo vetëm me femrat, po edhe me njerëzit, me robërit dhe me sklavët edhe kështu me radhë. Pra i kishte ardhur koha që Allah gjithfuqishëm ta dërgonte pejgamberin e tij të fundit. Dhe sigurisht se qëllimi i dërgimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte që njerëzimit t'i tregonte rrugën e drejtë, sepse pejgamberët vinë me një mision. Cili është misioni i pejgamberëve? Misioni i pejgamberëve është që njerëzimit t'ia tregojnë rrugën e Zotit. Misioni i pejgamberëve është që njerëzimit të kërkojnë nga njerëzit, nga populli që ata dërgohen, që të mos besojnë askën tjetër përveç Zotit të vërtet. Misioni i tyre është që nga populli i tyre, nga ata njerëz të cilët dërgohet pejgamberi, pra të kërkojnë për ty që të veprojnë në përputhje dhe në harmoni me ato çfarë kërkon Zoti. Dhe sigurisht edhe brenda këtij misioni dhe brenda asaj çfarë kanë sjellë këta pejgamberë, ka qenë që këta njerëz, këta besimtarë, ta besojnë edhe botën tjetër. Pra, këto janë tri shtylla të besimit, të fesë, me cilën kanë ardhur të gjithë pejgamberët. Gjithë pejgamberët kanë kërkuar prej popullit të tyre, prej tharëve të tyre, që të mos adhurojnë askën tjetër përveç Allahut. Atë që quajmë neve që kemi pjesë të shahadetit, la ilaha illallah,
që të thotë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, që të thotë se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, që të thotë se nuk ka krijues tjetër përveç Allahut. Kjo është pjesa e domosdoshme, kjo është bazamenti, kjo është kushti, shtylla, kjo është çelësi me cilën një person mund bëhet besimtar. Kushti i dytë ka qenë që këta njerëz pasi ta pranojnë këtë besim në krijuesin e gjithësisë, pra që këta të besojnë edhe urdhat, të zbatojnë, të besojnë dhe të zbatojnë urdhat e Zotit në jetën e tyre. Dhe vetëm kështu jeta e njeriu mund të jetë e mirëfill, vetëm kështu njeriu mund ta fitojë kënaqësinë e Zotit, sepse është Zoti ai i cili e cakton atë çka është e lejuar dhe çfarë është e ndaluar. Prandaj pejgamberët kanë ardhur me misionet e tyre, pra në mënyrë që t'i tregojnë njerëzve çfarë duhet të veprojnë dhe çfarë nuk duhet të veprojnë. Edhe sigurisht edhe mision, edhe thirrja tjetër që e kanë bërë pejgamberët, gjithë thirrjet e tyre ka qenë që ata të besojnë se pas kësaj jete kalimtare është edhe jeta tjetër amshueshme. Pra këto janë 3 shtyllat sikur që thash, e besimit dhe fesë që kanë ardhur me të gjithë pejgamberët. Prandaj edhe ky ka qenë misioni i gjithë pejgamberët. Ka qenë edhe misioni i fundit i Muhammedit alayhis salam, por dallimi mes Muhammedit dhe pejgamberët tjerë është se ata pejgamberë kanë ardhur për një kohë të caktuar, sigurisht, edhe për popull të caktuar, kurse Muhammedi nuk ka ardhur për një kohë të caktuar, sepse sikur që e dim, mas Muhammedit nuk ka pejgamber tjetër, sepse pejgamberi është pejgamberi i fundit dhe vula gjithë pejgamberëve, që të thotë se pejgamberia ka marrë fund dhe Zoti ka pejgamber tjetër. Zoti nuk do të dërgojë pejgamber tjetër dhe sigurisht pra nuk ka ardhur edhe për një popull të caktuar, por pejgamberi ka ardhur për gjitha kohrat, derisa të ketë jetë mbi glob, mbi rrugën toksor, dhe sigurisht se pejgamberi alayhis salam ka ardhur edhe për gjithë popujt për mbar njerëzimin. Dhe ky ka qenë qëllimi i ardhes se pejgamberët e fundit Muhammed alayhis salam. Profesor, cilat shtresat e njerëzve ishin ata që spari e përshafuan Islamin, me njëherë mas shpalljes? Kemi 2 lloj shtresash, ndoshta që mund t'i veçojmë këtë aspekt. Është shtresa që mund veçohet këtë aspekt janë rinia. Kanë qenë një pjesë e madhe e të rinjve të cilët e kanë pasuar Muhammedin alayhis salam, dhe sigurisht ka qenë edhe pjesa e varfër. Të varfrit nuk e kanë pasuar pejgamberin për nga jo shpresat të rreme, sepse shpeshherë është pretenduar se edhe në ideologjinë komuniste është thënë se gjithmonë shtresat e varfra jipan ndoshta pas iluzioneve, në pamundësi për të realizuar qëllimet e tyre në këtë botë, të thotë gjithmonë shpresat e tyre i varin në një fuqi binatyrore. Kjo nuk ka qenë me muslimanët e parë. Jo, rinia e pasoj Muhammed e besoj për pejgamberët e Zotit dhe pasoj atë për faktin se ata kishin njohur pejgamberin. Ky njeri ishte njohur me ndershmërinë e tij, kishte jetuar mesin e Mekës, solli një libër i cili ishte i pakrahasuar me gjithë librat e tjerë. Dhe është interesant se Muhammedi deri në moshën 40 vjeçare, deri kur e pranoi shpalljen e parë kuranore, nuk ishte shquar, nuk ishte dalluar mes në Mekës për oratori, për gojatori. Pra megjithatë pra solli një libër i cili do të ishte i pakrahasueshëm dhe i cili do të sfidojë madje, do të imposhte gjitha ata poetë, gjitha ato poezi që kishin shkruar arabët, poetët më të mirë arab. Dhe gjithashtu edhe vetë jeta, ndeshmëria e tij, vetë mënyra se si jetonte Muhamedi sa, vetë gjithë ai gjithë ato mendimet e mira që ishin për të, sepse më parë ne përmendëm dhe theksuam se Muhamedi sa ishte njohur në mes e Mekës si njeri i nderueshëm dhe besnik, pra ky ishte një faktor i fuqishëm, një argument i fuqishëm që rinia të besonte vërtet se Muhamedi sa ishte pejgamberi i Zotit. Dhe kemi edhe një shtresë tjetër, kemi shtresën e të varfërve, sepse kjo shtresë e të varfërve ishte shtypur nga aristokracia e Mekës, nga ata njerëz të pasur, dhe sigurisht se oferta dhe feja, misioni që kishte ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pra ishte një shpresë e madhe për këta, se edhe këta më në fund, pra kjo shtresë shumë e shtypur do ta kthente dinjitetin e vet dhe vërtet kështu ndodhi. Dhe unë përmenda edhe momentin kur lindi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikur që thash, pra e liroi robreshën e tij, dhe kjo pra është një farë lloj sinjalizimi nga ana e Allahut të gjithfuqishëm se kishte ardhur koha pra që jo vetëm idhujtaria dhe mosbesimi ta merrte një goditje të rëndë një herë për gjithmonë dhe të fillonte epoka e besimit dhe imanit, por gjithashtu të fillonte edhe koha kur njeriu do ta fitonte dinjitetin e tij dhe do të ishte në nivelin e asaj se si ka krijuar Zoti, dhe sigurisht pra dhe e dim fort mirë se Islami e ka ngritur njeriu në pjedestal më të lartë, sepse Allah gjithfuqishëm
fuqishëm në Kur'an famlar na tregon se njeriu është me këmbë si Zotit mbi rrugën toksor. Profesori nderuar, a ishte e lehtë për ata muslimanë ta praktikonin Islamin, kur sot për ne është shumë e lehtë flasim për davetin, sa e kishin të lehtë shokët e pejgamberit dhe vetë pejgamberi alayhis salam një gjë të tillë? Sigurisht situata ka qenë shumë e rënduar, ka qenë shumë e vështirë në atë kohë të pranohet Islami, sepse armiqtë dhe kundërshtarët ishin shumë të fuqishëm. Edhe këta kundërshtarë kishin arsyet e tyre, sigurisht arsyet e tyre ishin nga aspekti material. Paria e Mekës ishte shqetësuar me ardhin e Muhammedit alayhis salam, sepse sigurisht që dim Mekka dhe Qabeja ka qenë epicendra e botës arabe në atë kohë. Gjitha fiset arabe gjatë gjithë kohës vinin në Mekë, vinin në Qabe. Ata edhe të boheshin njëherë brenda vitit gjatë kohës së haxhit, pavarësisht se haxhi nuk e kishte humbur atë qëllim çfarë kishte patur në kohën e Hazrat Ibrahim, megjithatë kishin metë sa forma të adhurimit në Mekë dhe në Qabe. Edhe ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të bënte që këto fise kurejshite të cilët gëzonin një reputacion në mes gjitha fisëve arabe, do të vijë edhe në pikë pyetje reputacionit tyre, sepse këta e shihnin çështjen e Muhamedit sa nga aspekti material. Prandaj dronin se me fillimin e një shpallë e një feje të re, që mendon ashtu i dhujtarët, pra kishin rrezik se gjitha ato të mira të materiale do të rrezikoheshin. Kishin frikë se në mos fisë të tjera arabe të ja kthenin shpinën Mekës dhe prandaj do të ishte me pasoja ekonomike. Mirë po do të tregohet me vonë se pjesa, sikur që thash, pjesa e varfë dhe rinia do ta pasonte Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mirë por duke qenë se kjo klasë aristokrate dhe njerëz të pasur të Mekës ndiheshin të kërcënuar nga ajo se çfarë në cilën ftonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sigurisht që këta ishin shumë të ashpër dhe ishin të gatshëm të përdorin të gjitha format, të gjitha mundësitë, të gjithë forcën që kishin për ta ndaluar dhe për ta stopuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe muslimanët e ri, gjithë ata besimtarë që bëshin muslimanë dhe pasonin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sigurisht se ishin i nështroheshin tortura të ndryshme, torturave shumë të dhimbshme, në mënyrë që pra bëjnë një presion i papar. Gjithë kjo qëllim ishte në funksion të asaj që mos rritej numri i besimtarëve, në mënyrë që gjithsesi të dështonte thirrja e Muhamedit alayhis salam. Prandaj besimtarët do thotë kanë pësuar, kanë patur lloj-lloj vojësh, por ishte besimi, ishte imani tyre i paluhatshëm, ishte ai i cili kishte bërë që pavarësisht torturave, pavarësisht gjitha atyre vojtjeve, kemi pas edhe rast kur torturat e tyre kanë përfunduar edhe me vdekjen atyre besimtarëve, megjithatë ata ishin të vendosur që të vazhdonin dhe ta kalonin jetën e tyre si musliman. Pra, edhe nëse Islami i tyre, edhe nëse pra Islami i tyre kërkonte sakrificë, më nëse ishte në pyetje jeta e tyre. Prandaj, po thënë një sahabët, shokët, ata muslimanë parë, sidomos periudha e Mekës ka qenë shumë e vështirë për muslimanët, ka qenë e vështirë edhe për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë edhe vështirë edhe për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por përkundër gjithë atyre torturave, pra duke qenë se këta ishin thellë të bindur dhe ishin besatuar, kishin dhënë fjalën e Allahut, kishin pranuar Allahun për Zot, kishin pranuar pejgamberin sa për pejgamber Zotit, kishin pranuar Kur'anin për fjalë Zotit, pra rruga e tyre ishte pa kthim. Prandaj gjitha ata i bën ballë gjitha atyre torturave dhe në fund me ndimin e Allahut dhe me imanin e tyre të paluhatshëm arritën pra që të triumfojnë dhe sigurisht pra të qëndrojnë të paluhatshëm në besimin dhe në imanin e tyre. Profesor, pasi që jemi në përfundim, në fund të emisionit, disa këshilla, disa fjalë për gjithë dëgjuesit e tonë të Radio Unionit, çfarë mund të na thoni? Këshilla ime do të është që të lexojmë sa më shumë për jetën e Muhamedit alayhis salam. Sepse sa më shumë që e njohim Muhamedit alayhis salam, aq më shumë do ta dashurojmë ata. Ka raste kur i kemi disa njerëz të cilët i respektojmë, i duam, ka edhe dietar, ka edhe njerëz figura të mëdha, për cilët mund të kemi një admirim, një respekt për ta. Por shpesh herë ndodh kur nga afër i njohim këta, sa më shumë që njohim, ndoshta sa më shumë që dim për detajet e tyre, ndoshta ai admirimi ynë, ndoshta edhe zbehet. Kurse me Muhamedit sa ndodh e kundërta ndodh.
Sa më shumë që ne studiojmë, sa më shumë që ne njohim detajet për jetës e tij, aq më shumë shtohet dashuria jonë. Aq më shumë ne vendimit jemi krenar, aq më shumë ne ndimit të nderuar. Dhe kur flasim për Muhamedit, do themi se ne jo vetëm si musliman që jemi krenar, dhe duhet të ndihemi krenar që e pasojmë dhe ndjekim Muhamedit, por do të theksim edhe një gjë tjetër, se të qenurit e Muhammedit alayhis salam njeri, të qenurit e Muhammedit alayhis salam nga lloji njeri, nga gjinia njerëzore është pra një nder. Muhammedi vetë të qenurit e tij njeri, sikur e ngrit dhe larson jo të neve muslimanë na ngrit dhe na larson, por na larson edhe llojin e njeri. Pra neve na nderon pejgamberi. Nuk e nderojmë ne pejgamberin me gjithë ato lavdat, me gjithë ato lavdrim, me gjithë ato që themi dhe gjithë ato dëshira dhe gjithë ato dashuri dhe respekt që kemi ndaj pejgamberit, përkundazi ne ngritemi dhe larsohemi dhe jo vetëm që ngritemi dhe larsohemi si individ, por ngritemi dhe larsohemi edhe si ummet, një ummet që janë diku 1.700 milion bota muslimane sot është në botë, pra gjithë ta muslimanë të ndihen krenar, ndihen përfatlum dhe sigurisht pra unë po them edhe një herë, edhe në fund të këtij misioni, Allahu i mëshiroft dhe i gradoft në shkallat më të larta të xhenetit, xhenet Firdaus, gjithë ata të parët tanë, të cilët u treguan të mençur, të urtë e pranuan fen islame dhe ne sot fal veprimet e tyre të mençur dhe të urtë jemi pjesë e pandashme e ummetit me të zgjedhur të Muhammedit alayhis salam. Padyshim secili musliman është krenar që është musliman, por gjithsesi këtë krenari tonë që gjithmonë e pohojmë dhe shprehim, ne duhet ta pasojmë edhe me punë dhe me vepra. Dhe punë dhe veprat tona kërkojnë që ne ta njohim sa më shumë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sepse duke njohur pejgamberin alayhis salam sa më mirë, sikur që thar e duam më shumë, por edhe do të jemi në gjendje që ta pasojmë dhe të dim veprat dhe punë që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse në fundet ne jemi të urdhëruar nga Allahu i Gjithëfuqishëm që ta ndjekim dhe ta pasojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe ne nuk mund ta ndjekim ta pasojmë nëse ne nuk e njohim në mënyrë të mjaftueshme jetën dhe biografinë e pejgamberit alayhis salam. Profesor AJNI, lejoni që t'ju falenderoj për ftesën që pranuat të jeni së bashku me ne dhe dëgjuesit e Radio Unionit. Allahu ju nderoft juve, Zoti ju shpërbleft me të mirat e dynjos dhe të ahiretit. Pra dëgjues të Radio Unionit, këtu po përfundon emisioni janë për sot me profesorin e nderuar Magjister AJNI Efendi Sinanin, kryetar i Këshillit i Kuvendit të Bashkisë Islame të Prishtinës, të Republikës Kosovës kuptohet. Pra dhe në emisione tjera ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.